Erdi policia në orën 4 të mëngjesit, policia Renea, si që shikoni edhe vetë, kanë vështirë me armë, kanë qelluar gjyshin, dhe gjyshi ishte rrinë në kravatë. Në momentin që ka qenë duke ngritur, ata ne kanë qelluar në kokë dhe është plagosur. Dhe është në spitalin ushtarak të Tiranës. Jemi në rrështë. Emri i gjyshit ishte Haxhi Liga, Mosha. mosha 85 vjeç. Në bërë në publikë. Dhe ju lutem ta bëni publike këtë ditë.